Planeti ynë Tokë ka disa nga peisazhet më manitse, por ndryshe nga qytetet dhe vendet e mbushura me turist, ka disa vende ku asnjë njeri nuk duhet të guxojë t'i vizitojë. Ja 14 vendet më të rrezikshme në Tokë. Ishulli i Gjarprinjve, Brazil. 150 km larg São Paulos, ndodhet një vend që konsiderohet si vendi më i rrezikshëm në Tokë. Ishulli i Gjarprinjve është një ishull ku asnjë njeri nuk lejohet të vër këmbë. Me gjarprinjt kokë verdh helmues vdekje prurës që zvarritën në tokë, nuk ka asnjë zonë të sigurt në këtë ishull. Banorët e fundit të njohur datojnë nga vitet 1920. Legjenda thotë se peshkatari i fundit që u afrua shumë pranë bregut të ishullit u gjend në anijen e tij disa ditë më vonë pa jetë në pellgun e gjakut të tij. Vulkani Sinabung, Indonezi. Mali Sinabung është padyshim një nga vendet më të rrezikshme në tokë. Në vitin 2010, pas 400 vitesh gjumë, vulkani Sinabung u zgjua dhe shpërtheu gaz të nxehtë, hir dhe shkëmbinj në tokën indoneziane. Mijëra u dëmtuan dhe të paktën 15 njerëz humbën jetën. Vulkani Sinabung është vulkani i vetëm më alarm të nivelit të 4 dhe krejtësisht i ndaluar për alpinistët. Në vitin 2019, një shpërthim tjetër shkaktoi kaos në fshatrat lokal. Filmimet e kapura tregojnë se hiri dhe tymi u ngritën 7000 metra në ajër dhe mbuluan tokën me mbetje. Trekëndësh i Bermudas. Një nga misteret më të famshme në botë është trekëndëshi i famshëm i Bermudas. Trekëndëshi i ashtu quajtur i djallit është i kufizuar nga Miami, Bermuda dhe Puerto Rico, dhe është vendi ku anijet, avionet dhe njerëzit zhduken në mënyrë të mistershme. Avion dhe anijet të mëdha janë zhdukur pa dërguar kur mesazhe ndime. Disa teori thonë se valët e fuqishme që arrin deri në 30 metra shkatrojnë të gjitha provat e një anijeje ose avioni, dhe pikërisht këto valdeti thuhet se janë shkaku i zhdukjeve të papritura. Pavarësisht nga arsyet, trekëndësh i Bermudas është vendi më supernatural dhe paranormal në botë. Lishini Natron, Tanzani. Lishini Natron është një vend famkeq ku të gjitha krijesat e gjalla vdesin nga kontakti i thjeshtë, dhe kuzojt papritur shndrohen në gur dhe statuja. Jo vetëm që lishini është ekstremisht alkalin, por ky vend supernatural në Tanzani mund të arrijë gjithashtu temperatura të larta shumë të rrezikshme. Ndërsa lishini që duket si xham dhe reflektues, mashtron zojt për të fluturuar drejt ujit, por është klima që i shndron këto krijesa në gur. Gjatë sezonave të thata kur uji tërhiqet, zojt dehidrohen dhe shndrohen në statuja si gur. Fotografit, si që mund të ashini, flasin vetë. Lugina e vdekjes, Kaliforni, SBA. Lugina e vdekjes është një emër shumë i përshtatshëm për këtë shkretëtir kaliforniane, me temperaturën më të lartë të regjistruar ndonjëherë në histori. Temperaturat e luginës së vdekjes variojnë nga 56.7 gradë Celsius në agim deri në -23.3 gradë Celsius natën. Në 86 metra në nivelin e detit, lugina e vdekjes është pika më e ulët në Amerikën Veriore. Pas pak ujë, vendi më i nxehtë në tokë mund të vrasë një njeri brenda 14 orëve. Kjo shkretëtir misterioze ka shkëmbin që lëvizin dhe rërë që këndon. Padyshim e vlefshme për një udhtim të shpejtë dhe aventurë, por sigurohuni që të pini ujë. Shkretëtira Danakil, Eritre. Ferri në tokë dhe vendi më i pabanuar në botë janë ofka që i takojnë me të drejtë shkretëtirës Danakil në Eritre. Nëse këto ofka nuk kishin mjaftueshëm për të përshkruar se sa i rrezikshëm është ky vend, le të shkojmë më thellë. Dielli favorizon një vend në tokë dhe ky vend është Eritrea në Afrikë. E vendosur në rveri lindje të Etiopisë, është vendi që populli afar e quan shtëpi shkretëtirën Danakil, me një temperaturë mesatare gjatë gjithë vitit prej 35 gradë Celsius. Kjo shkretëtirë afrikane është një nga vendet më të nxehta në tokë. Motet e thata dhe të nxehta nuk janë karakteristikat e vetme të kësaj shkretëtirë manise. Përmes qindra kilometrave ndodhet depresioni Danakil, ku tre pllaka tektonike bashkohen dhe krijojnë depresionin, ndërsa vulkanet të vogla dominojnë luginën. Toka është kryesisht e përbërë nga lava bazaltike, dhe lava e saj e nxehtë mund të kapet natën kur magma e flakës tregon një skenë të rrezikshme, por shumë të bukur. Lugina e vdekjes, Rusi. Mund të mendoni se lugina e vdekjes është një ekzagjerim ose paksa dramatike, por sa po të dëgjoni për këtë vend supernatural,
do të shihni pse ky emër është shumë i përshtatshëm. E vendosur në lindje të Rusisë, është një vend që quhet Varres për kafshët, e mbushur me histori dhe origjina të çuditshme. Sipas legjendës, dy gjuetarë shkuan në tokën e çuditshme në vitet 1930, pas ngjitjes në vulkanin Kipnich, ata pan tokën pa bar apo bim, të mbuluar me trupa kafshësh të ngordhura. Eksploruesit shpi filluan të ndjen të trullosur dhe vendosën të ikin nga zona. Ndërsa thashe themet për tokën misterioze përhapen, shumë përpiqen të zgjidhin misterin dhe të kthehen me përgjigje. Ashtu si kafshët, rreth 80 jetë njerëzish u morën nga kjo lugin supernaturale. Shkencëtarët kanë arritur në përfundimin se vdekshmëria tokës është për shkak të përqendrimeve të larta të gazrave helmues që dalin nga vulkani. Një përzgjedhje e sulfideve të hidrogjenit, dioksidit të karbonit dhe dioksidit të squfurit vret krijesat e gjalla brenda disa minutash, duke ruetur trupat e kafshëve të ngordhura për vite me radhë. Gazrat vdekjeprurës akumulohen në trupat e kafshëve, duke parandaluar bakteret përgjegjëse për dekompozim që të përfundojnë veprimet e tyre. Prandaj trupa kafshësh shihen të shpërndara në tokë. Siç mund ta prisni, lugina e vdekjes është mbyllur për vizitorët. Mënyra e vetme për të hedhur një sy në të është përmes një turi me helikopter i cili kushton $700. Parku kombëtar Madidi, Bolivi. Me shikim të parë, kjo tokë mrekullueshme duket sikur është nga një përrall, por ky park pikturesk është jashtëzakonisht i rrezikshëm në jetën reale. Parku kombëtar Madidi, i vendosur në Bolivi, është shtëpia e faunës më helmuese dhe vdekjeprurëse në botë. Një lëvizje e gabuar, një prerje ose një plagë mund të infektohet me parazit tropikal që shkakton marramendje dhe madje edhe vdekje. Ndërsa kjo tokë është padyshim shumë e rrezikshme, kjo nuk i ndalon turistët dhe udhëtarët të bëjnë një udhtim të shpejtë në parkun kombëtar Madidi. Parku Mahnitës Bolivian është i mbushur me surpriza dhe mrekulli, nga kafshët egzotike te fauna unike. Parku Madidi ka mbi 1100 specie të ndryshme kafshësh dhe zojsh. Kur bëhet fjalë për rrezikun e vërtet, dikush duhet gjithmonë të mbajë mend se ky park i bukur ka disa nga faunat më toksike dhe helmuese në botë. Parazitët jashtëzakonisht vdekjeprurës presin pasi një prerje ose plagë mund të detektohet nga një njeri dhe kur vjen koha e përshtatshme, sulmon sistemin imunitar dhe shkakton vdekje të papritur. Parku kombëtar Madidi, ashmanitës dhe i bukur sa mund të jetë, është i njohur për merimanga, gjarprinjë dhe bim helmuese. Prandaj nëse po mendoni të vizitoni këtë tokë egzotike, sigurohuni që të qëndroni të sigurt dhe të ndiqni rregullat e udhëzuesit me kujdes. Kaq ishte për sot, ju falenderoj për shikimin dhe ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video të tilla. Faleminderit.